Drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, Konstantin von Alvensleben, është zbuluar duke bërë pazare me kokën e korrupsionit të drejtësisë shqiptare Gjingjonin kundër amerikanëve për t'i lënë gruas së tij Elona Çavushit dyqanet pa taksa në aeroport. Gjermani Alvensleben me rrogë mujore 14.000 euro i ka ofruar pazar gruas së Gjingjonit për të vijuar kontrollin e ambienteve duty free në një kohë kur tia, për këto ambiente i kishte lidhur kontratë me kompaninë amerikane International Cruise Duty Free. Në një kohë kur kompania amerikane vijonte betejën në gjykata për të zbatuar kontratën e lidhur me tia që në korrik 2019 për menaxhimin e dyqaneve në Rinas, Alvensleben në 3 tetor 2019 i dërgon një letër kompanisë së gruas së Gjingjonit ku i shpreh dëshirën për të bërë pazare me të për të mbajtur dyqanet. Letra ka rënë shumë shpejt në duart e ambasadës amerikane në Tiranë. Sipas burimeve, ambasada amerikane pas zbulimit pazarit prapa krave e ka futur Konstantin von Alvensleben në listën e grupit të Gjingjonit, i cili me ushtarin e tij Elton Haxhi dhe disa gjyqtar KÇK në drejtësi ka sfiduar amerikanët, shtetin ligjor dhe klimën e investimeve në Shqipëri. Numri i madh i tenderëve, vlerat tepër e lartë dhe marifeti i marrjes së tyre pagare me procedura sekrete ka krijuar bindjen e plot se firma Farmanet Albania me administrator Sokol Topçiun është maska që po përdor kryeministri Rama për të përlar miliardat e fondeve mjekësore. Tenderi i radhës që i është dhënë administratorit mish për top Sokol Topçiu lidhet me këtë shpikje e stil hajdutësh të pushtetit. Blerje ilaçesh për raste emergjencash të plazhistëve dhe për banorët në zonat me ngrica për vitet 2020-2022. Tenderi është me vlerë 103 milion lekë të reja. Gjoja i fituar me garë të hapur, por sipas shpalljes zyrtare, dy firmat rivale kanë luajtur rolin kukull në tender, gjoja duke harruar të paraqesin ofertë dhe dokumente. Edhe ky tender fiktiv me skeme objekt vjedhje fondesh të ilaçeve duhet futur në dosjen hetimore që s'pak ka nisur ndaj ministres Manastirliu dhe administratorit të Farmanet Albania Sokol Topçiu për falsifikim në tendera me vlerë 3.5 milion euro ilaçe emergjence. Erion Veliaj nuk ka asnjë skrupull në përdorimin e parave të qytetarëve të Tiranës, pasi shkatroi edhe ato pak investime që kishte bërë në 3 mandate Edi Rama, pasi nuk la rrugë pa ngushtuar nga mania për biçikletat dhe prishur përmes ujësjellës kanalizimeve, pasi rriti të gjitha taksat dhe çmimet në ekstrem, Veliaj ka vendosur ta zhysë dhe në borxh Bashkinë e Tiranës. Fjala është për kredin që kërkon të marrë nga bankat për ndërtimin e teatrit të ri në rronojat e të vjetrit, i cili u shem në të gdhirë të 17 majit. Bën tenderat pa nevojshëm që nuk kanë lidhje me gjendjen e pandemisë në të cilën ndodhemi. Dorovit rrethin e miqve të tij me taksat tona, aq sa ka xhelozuar dhe kryeministrin dhe shefin e tij Edi Rama, i cili me sa duket po e përdor edhe për aktin e fundit, ato të marrjes së një kredie për 30 milion eurosh për të ndërtuar teatrin e ri, përpara se t'i pranojë dorëheqjen. Presidenti nuk gjen karar, njëherë bëhet bishe, njëherë bëhet pul. Meta doli sot në deklaratë për media dhe çuditërisht deklaroi se do firmos menjëherë ndryshimet e reformës zgjedhore, vetëm nëse ajo miratohet me konsensus. Por për të mos rënë shumë në sy që i kanë rënë populat, presidenti Meta u mundua të bëjë edhe një kërcënim, kur tha se nëse reforma zgjedhore nuk miratohet me konsensus, atëherë ai do të firmos zgjedhjet e parakohshme. Situata duket se ka dalë jashtë kontrollit pikërisht tani që vendi u hap plotësisht. 23 raste të reja janë zbuluar në 24 orët e fundit në vendin ton. Shqetësues është fakti se virusi është rikthyer në zonat e gjelbra si Lushnja apo në Sarand, ku regjistrohet rasti i parë. Në spitalin infektiv aktualisht po trajtohen 23 pacientë, nga të cilët 5 në terapi intensive. Në 24 orët e fundit janë të shëruar 28 qytetarë, duke e quar në 851 numrin e të shëruarve që nga fillimi i pandemisë. Numri i rasteve të konfirmuara pozitiv në të gjithë vendin është 1099, ku 215 prej tyre janë ende aktiv. Edhe sot kryedemokrati Basha ka zbritur në terren duke vijuar turin e takimeve. Basha ka vizituar disa biznese në njësi numër 8 në Tiranë. Sërish akuzat Basha i drejton te kryeministrit, të cilin e quan Rama virusi që po shkatron ekonominë. Basha thotë se qeveria nuk ka asnjë projekt konkret për të nxjerrë vendin nga kriza e pandemisë. Kryeopozitari ngre alarmin se shumë biznese po falimentojnë pasi nuk kanë marrë asnjë ndihmë nga shteti. Ashtu siç kishte paralajmëruar Aleanca për mbrojtjen e teatrit, depozitoi sot një tjetër kallëzim penal në SPAK për shembjen e teatrit. Këtë herë për veprën penale vrasje e mbetur në tentativë. Sipas Aleancës, kur u shem godina brenda ndodheshin disa artistë dhe aktivistë. AMT thotë se godina nuk u kontrollua para se të niste shembja, duke rrezikuar jetën e 10 njerëzve. Çështja do të shkojë deri në Parlamentin Evropian, thotë AMT, duke i kërkuar SPAK-ut arrestimin e Leshajt, Veliut dhe Veliajt, pasi thotë se mund të fshehin provat. Operacioni Forca e Ligjit i kërkon justifikimin e pasurisë 5 të dënuarve për vrasje dhe trafik droge. Bëhet fjalë për Morel Kertallin, Enkel Kertallin, Iliro Shafin, Gentian Malindin dhe Akila Lushin, banues në Tiranë dhe Durrës. Ata kanë vetëm 48 orë kohë për t'u përgjigjur OFL-s. Dy vëllezërit Kertalli nga Durrësi janë autorët e dyshuar të atentatit ndaj biznesmenit Dashamir Gjoka në gusht të vitit 2017. Plas sherrri në paraburgim mes bandës Avdylajve, një shtetasi italian dhe efektivëve të policisë. Për këtë arsye, drejtori i përgjithshëm i burgjeve ka urdhëruar izolimin e tyre në sektorin e posaçëm. Vendimet e Ismailit do të shqyrtohen nga gjykata e Tiranës nëse janë në përputhje me ligjin.
Mediat italiane shkruajnë se biznesmeni Rezar Taçi ka depozituar 362 milion euro në Singapur. Sipas tyre, shuma e madhe është depozituar në një bank ku ka zyrat edhe kompania Vetro Energy, me cilën ai dështoi të merrte kompaninë shtetërore të naftës Alpetrol. Më 3 tetor 2019, gjykata e apelit në Tiranë shpallit pafajshëm biznesmenin Rezar Taçi për akuzat fshehje pasurie dhe mospagim taksash. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka shfaqur entuziazmin e tij pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Ai doli në konferencë për media dhe ftoi të gjithë krerët e partive politike të respektojnë vendimin e gjykatës kushtetuese. Presidenti theksoi nevojën që ka vendi për të formuar sa më shpejt qeverinë e re. Me mburrje Thaçi thotë se vendimi unanim i gjykatës kushtetuese vërteton që dekreti i tij ishte në përputhje të plotë me kushtetutën e vendit. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa nxiton të formojë qeverinë duke mos pritur asnjë ditë të vetme. Mustafa ka paralajmëruar se seanca për votimin e qeverisë së re do të mbahet me shumë mundësi nesër për deklaratat e vetvendosjes për revoltë popullore. Mustafa thotë se nuk beson se do të hasë në rezistencë nga partia në pushtet për të liruar zyrat e qeverisë, pasi sipas tij kjo ndodh vetëm në vendet totalitare të Afrikës. Megjithatë, Mustafa harron se numrat mund ta zhgënjejnë, pasi edhe sot Bexhet Pacolli deklaroi se do të jetë në opozitë dhe nuk dihet nëse do e votojë apo jo qeverinë Hoti, për të mos folur pastaj për rrjedhjet e votave edhe brenda vet LDK-s. Kryeministri në detyrë Albin Kurti nuk e pranon vendimin e gjykatës kushtetuese. Kurti thotë se ky vendim është për te imagjinatës në çdo nivel dhe paralajmëron se do të ndërmarrë hapa politik në kundërpërgjigje, por që për këtë do të flasë në vijim. Sipas Kurtit, në vend të interpretimit gjykata kushtetuese ka arsyetuar presidentin. Mund të gjenden pak ose as pak raste në botën demokratike kur fituesi i zgjedhjeve dhe vetë qeveria në detyrë janë të gatshëm për zgjedhje të reja, dhe kjo ju pamundsohet nga gjykata kushtetuese dhe presidenti duke u thirrur në shumica fiktive në kuvend dhe duke spërdredhur deklarimet dhe shkaqet objektive siç ishte gjendja e rëndë e pandemisë, thot Kurti. Fëmijët në vendin tonë jetojnë në mjerim. Një studim i Instat që i dedikohet mirëqenies së fëmijëve dhe adoleshentëve për periudhën 2016-2018 ka gjetur se rreth 40% e fëmijëve në këtë periudhë kanë qenë të privuar që të ushqehen së paku një vakt në ditë me mish, peshk, fasule apo thjerza, pasi familjet nuk kanë mundësi financiare t'u asigurojnë. Studimi referon se gjithashtu mbi 31% e fëmijëve nuk kanë mundësi që të ushqehen së paku një herë në ditë me fruta dhe perime, qoftë të freskëta apo të përpunuara. Specialisti i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, David Nabarro, ngre alarmin për rikthimin e virusit. Ai ka paralajmëruar vendet e botës të përgatiten për shpërthime të reja të koronavirusit. Nabarro u shpreh se COVID-19 nuk ka ikur dhe se rritja e lëvizjeve të njerëzve shton rrezikun për shpërthimin e rasteve të reja shumë shpejt.